Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim, ja ku rishihemi sërish së bashku me një tjetër recetë, dhe kësaj herë kam vendosur që të gatuaj një recetë tradicionale, siç janë dollmat me gjethe rrushi apo japrak, siç i thonë në zona të ndryshme. Unë kam vendosur që të sjell recetën se si e gatuajnë anvisat korçare. Le ta ndjekim së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete, na duhen gjethe rrushi, na duhen 1 kg qef të njoma, na duhen 200 g koper, 1 kokër limon, piper i zi, 150 g oriz, nene xhik i freskët, krip edhe vaj ulliri. Gjë e parë që do bëjmë, është do skuqim qepët, të cilat unë i kam prerë më përpara për të mos ju humbur kohë, pasti ju marrin pa kohë me thënë të drejtën. Në të nxere kam edhur pak vajlule djeli edhe do skuq qepët. Do jetë më kujtes që mos të na bjen poshtë. Qepët do i trazojmë er pasere. Qepët do i trazojmë vazhdimisht pasi nuk duam që të na digjen. Dërim të koka. Dërri sa të zbutën. Ne nga korqa, nga zona e korqës, tyre i themi dolma, kurse pjesa tjetër e Shqipëris në djenin ti me njohin si japrak. Unë kam vendosur që të sjellë recetën e korqës, ashtu si që gatuajmë ne nga korqa. Ndërkohë që janë duke u skuqur, unë do t'jes pak krip. Do t'jes edhe pak piper të zi. I dhe në shumë qep në fakt se qepa dihet që zbutet edhe paksohet. Ja, si që shikoni është paksuar. Duan edhe pak edhe më pas. Po ndërkohë do t'i ul pak temperatura që mos të na digje. Pasi është zbutur qepa, ne do të hedhim edhe orizin. Ndërkohë që qepa dhe orizi janë duke u zbutur, në temperaturën më të ulët, unë do pres edhe erzat që t'i shtoj. Pres në nëxhikun fillimisht, atë koperin, e më pas edhe në nëxhikun. Bishtat t'i largoj. Bishtat të trash. I trazojmë. Kujdes mos t'i ngjitem. Pasi kemi prerë koperën, do e shtojmë. Tashmë do pres edhe në nëxhikun. Do t'i shtojmë edhe në nëxhikun. Do t'a lëmë për 2 minuta dhe do largojmë.
I përzihem mirë. Kjo ka marrë një aromë fantastike. Pasi ndihet era e mirë e koperës në energjikut. Do t'i shtoj sërish pa kripë. Edhe do largoj që të vazhdoj me pjesën tjetër të recetës. Mbushjen e kemi gati, fik vatra. Hapi radhës që do bëjmë është do zbusim gjethet e rushit. Unë kam vën ujë që të valoj para prakisht. Edhe më pas do vendosim edhe një pjesë të gjetheve të rushit. Pasi kemi vendosur në ujë të nxehtë, do t'i mbulojmë me kapak, do t'i lëmë për 2-3 minuta. Pasi kemi lëmë për 2-3 minuta, do t'i kthejmë nga ana tjetër. Se gjithë sekreti është që gjethet të zbuten sa më mirë. Largojmë kapakun, pasi kemi lënë edhe nga krau tjetër dhe do t'i kalojmë në kulles që të kullojnë sa më mirë pasi të ftohen pak, unë do t'i apë që kullojnë tamam. Edhim edhe pjesën tjetër të gjetheve dhe do bëjmë të njëjtën gjë. Do t'i mbulojmë për 2-3 minuta. Pasi kemi lënë 2-3 minuta edhe nga ana tjetër, do fikim vatra edhe do vazhdojmë me procesin e mbushjes. Ka marrë të nxeren ku do bëjë edhe ndolmat. Fillimisht do vetë disa gjethe rushi për të mbuluar fundin e të nxeres. Do fillojmë mbushje në këtë lloj mënyre. Marrim gjethen e hapim dhe në mes vendosim një luk nga mbushja. Pasi e kemi mbështjell, unë ka marrë një tjetër pjatë pasi do të shtrydhim në mënyrë që mos të ketë lëngë dhe do fillojmë që t'i rëndisim. Se them të një. Vazhdojmë mbushjen e radhës, sërish do bëjmë të njëjtën gjë. E palosim në mënyrë që mos të na dalë harxha. Dhe shtrydhim. Pasi kam mbaruar edhe dolmën e fundit,
e vendosë këtu, nuk ju thash me herët, po duhet të vendosen në mënyrë që të jenë të shtrënguara me njëra tjetrën. Mua më doli me dy reshta. Tashmë do të jesh pa kripë. Erdhur momenti që t'i vendosim një pjatë që t'i mbajtë ngjeshura. E më pas do t'i hedhim edhe ujin e nxehtë derisa të mbulohet si përfaqe. Presim që t'i shkojë në fund. Pasi i kemi hedhur ujin, do ta vendosim sa të marrë rivalën e parë. E më pas do të azim me temperaturën më të ullët. Pas të e kemi lënë të zjej për 50 minuta më zjerë të nga dalt, me ndimën e një fike, kemi do ishim me kujdes pas të është të nxet. Unë kam shtrydhur lëngun e limonit, nëse nuk ju ndodhet limon, do ihni limantos të zbutur me pak ujë, që të keni më kollaj. Kjo i jep shumë shije dolmave apo japrakut si e quani ju. Nëse doni me më shumë lëng limoni, mund t'ja shtrydhni edhe sipër, nuk ka problem. Dhe gjë e fundit që do bëjmë është do t'i skuqim pak vaj ulliri. Po ndërkohë do t'jesh edhe pak fare kri. E lëmë më një. Vatrës do t'ja rrisim temperaturën. Në një tigan do hedhim vaj ulliri. Kur them vaj të djegur, e kam fjalën që të jetë i nxehtë, jo se duhet ta lëni të digjet, që mos të keq kuptohemi. Thjesht të jetë i nxehtë, pasi është nxehur vaji, do fikim vatrën. Edhe do t'ja hedhim sipër. Do t'i mbulojmë me kapak, do t'i lëmë të ftojnë edhe më pas do t'i servirim edhe do shijojmë dolmat më të mira që keni provuar. Ja dhe dolmat tona i kemi gati, janë bërë ashtu si që duhet edhe ka një shije fantastike. Unë i kam ngrënë disa. Janë bërë të mrekullueshme. Jam e sigur që kur t'i provoni, më besoni që nuk keni provuar dolma më të shishme. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Ju përshafoj.